Përshëndetje goca. Përshëndetje, ne do bëjmë një slime shumë të shijshëm me disa këto xigzag. Me xigzag. Ja, edhe po pedash. 5-6, ok. E kemi bërë me miell. Tani, që të bëjmë slime-in na duhet të kemi një tas me miell. Po mami, na duhet edhe një gotë me ujë. Me çezën. Na duhet ngjyrusit. Na duhen to format. Këto format për t'i bërë, mbasi ta bëjmë brumin. Dhe gjithë. Dhe na duhet e... Po, po mami, na duhet edhe pak nisështë bashkë me mjellin. Mjell dhe nisështë. Tani, këtu do hedhim ujin. Do t'a hedhim avash avash dhe do t'a përzijem. Me dorë. Jo, këtë gjën tani do t'a bëjmë mami dhe në fund do t'ja ujap juve. Dura brumin. Dhe do e bëra kështu të gjatë që ta pres në copa. Që ta kemi të marrë. Ta luem brumin, do përdor këto qeset. I kam bler të euro njëshi, një euroshi. Ja, kështu. Në mënyrë që të mos na bëhen duart pis me ngjyra. Dhe duke i futur këtu të qesja, nuk do na bëhen duart pis. Prem brumin në copa. Tre Sofia, 3 Isabeli, edhe 2 mami. Maj uqe! Ej, mos të zini për ngjyrat, i keni ndarë ngjyrat? Pa. Që ngjyra është ke ti, Sofia? Orange. Ke orange? Pa. Ke portokallin, jeshilin edhe të kuqe. Unë kisha këte. Ti, Isabel, që ngjyra është ke? Mi të rego pak? 3, 2, vetëm 2. Këke? Lela, edhe të lërë. Oke, ke marrë dhe dzidzat. Dakor, po mua që më keni dhe nësë keni dhe nësë një gjyrë? Ja. Mo ju të dyja! Do më jep një mua nga një gjyrë, Sofia? Ja, ma, në shumë kjo, edhe kjo. Sofia, do javësh mami një gjyrë? Më jep një të luta. A të do më javësh? Të verdën? Na. Zidza? Na gjyrë. O, falim derit! Tani do vazhdo me punë. Do vendosim brumin e parë tek qesja. Tani e hapim qesën, është qike madhe qesja, po do e fusim brumin këtu brënda. Këtu brënda ke qesja. Brumin të qesja, tani Sabili për i hedhë në gjyrë bolë, mami mi afton është. Edhe unë e futa brumin të qesja, i hova edhe në gjyrën e verdhë. Tani do ta vendosi Sofia, bravo Sofia, fute brënda. Këtu mami, këtu, ja shpirt këtu. Hape, fute brënda, Sofia. Mami, që apo do? Një minut, ta fusi dhe Sofia. Fute, Sofia. Merë në gjyrën portokalli që ta hapa, mami. Në gjyrën vëzë. Do bëtë lela. Merë në gjyrën, mami, portokalli. Edhe tiga të brënda. Bravo, Sofia. Shtupe? Shtupe fort. Të lumë. Të lumë. Të lumë. Të lumë. Ndimoj mami pak, apo motra? Gjurë gjaku. Baro? Me pak e s'kamë. Dalo tani, se ke bërë shumë mirë. Të lumë, tani. Dalo? Shtype një të shia. Do bërë zërë. Do bërë lejla jo. Bravo, Sofia, shtype nga jashtë. Shtype forë. E bardhe dhe portokalli. Bravo, shtypeni, hapeni kështu, shtypen mami një kështu. E shtypin, dhe i sa të bëhet e një trajt shmengjyra. Po i bërë duart pismi! Nuk duhet t'i bënim pisë, me zi lartë ajo në gjyra. Sofia si a bëhën portokalli, ta një i vizitza Sofia t'i aty. Wow, që bërëmi? Wow! A i blos. Dhe në më vëjba. Dhe hedhe shë datë të tjetërën? Nuk është e bërë, është e lakë. Merë dhe ti, Isabel, një sa të afimane këtë tjetërën. Merë një të bërë. Të bërëmi. Të bërëmi.
Knashu. Afroj këtu te kamera më. Me këtë kjo, me te plastelinën do bëjmë një frut tjetër. Do bëjmë një moll. Afroj këtu. Një moll. Mhm. Shumë të shijshme. Që është kështu e kanë palosur kështu njerëzit. Mhm. Edhe kështu. E kanë bërë si një brioche. Ai, ti vini.
Vazhdoni lodhni juve, ku po ju themi përpashim. Përpashim të lëmajnë që ju pëlqen video jo, që me keni parmosi brave me shumë tje, edhe me të brum shumë të bukra, bërë një like e subscribe. Përpashim. Përpashim. Po, më thua edhe tika. Një minut, moj. E më thua shë edhe ti më përpashim. Mo. Po ti vazhdo lodhë, unë të mbyll video. Pashim shpirti, vazhdo në lozni, në pashim. E fyrë, pa. E fyrë, pa.